Veshjet popullore janë padyshim një nga manifestimet më të fuqishme të kulturës tradicionale dhe asaj kombëtare shqiptare. Tereze Gega është një ndër artizanet në Lezhë që për 27 vitesh e ka ruajtur dhe kultivuar këtë traditë, duke punuar fort e duke mësuar breza të tërë që e kanë pasion punën me dore apo me tezgjah. Ajo tregon se në punishtën e saj punohen veshje të ndryshme, të hershme, por që kohët e fundit ka nisur të ketë një ndërthurje të traditës me modernën, që po pëlqehet edhe më shumë. Këto punohet çdo punë, është e bërë me dorë, është punë me tezgjah, është qenisari, është punë me grep, gjitha punë që i bën një me dorë femnat, bëhen këto të artizanat. Çfarë punime është bëni më së shumti dhe sa pëlqehen këto? Na më tepër i na fokusu të shalat, çantat, kena mulesa tavolinash, kena dosi dokumentash, kena portofola, kena shumë lloj punimesh, bëjmë veshje për prifta, edhe punojmë edhe me amargin, bëjmë veshje femnash, siç kena dhe pelerinat aty, bëjmë fustana, bëjmë nga gjitha llojt. Sa po pëlqehen sot këto veshje tradicionale apo punimet tradicionale që ju bëni? Këto po pëlqehen shumë, sidomos se ma shumë po na pëlqehen jashtë, si në Itali edhe në Kosovë, edhe femnat e vajzat e reja të Kosovës, po marrin fustanat nga ne edhe dalin nuse, që i bojmë kretë me tezgjah, që i bojmë i pamuke me mndafsh edhe janë pëlqy shumë. Si pasaj në Shqipëri, këto punime me vlerat e jashtëzakonshme për traditën tonë nuk pëlqehen arsa duhet, ndërsa ja shtetit interesi është shumë hirë më i lartë. Ajo tregon se disa nga veshjet apo produktet e vjetra tradicionale po i koleksionon si muze. Kjo ku unë kam 27 vite që e kam kriju në Blinir Zadrims, aty kem punu shumë gra në një kohë, një periudhë shumë kritike që erdhi demokracia dhe u gjetëm atë punën për me punu, po pëlqen shumë edhe nga vajzat, po dikush edhe nuk ja din rëndësinë. Ma shumë moshat 40 e sipër, ja din rëndësinë se kanë mësu nga nanat, kanë po nga nanat, e këto vajzat e reja nuk ja din rëndësinë, se thotë, ja më i copë ashtë edhe nuk e vlerësojnë, ashtë sa ashtë puna. Një mesazh ndoshta për të gjithë brezat e rinj që po vinë që ta ruajnë këtë traditë. Patjetër kam një mesazh edhe këtë ja bëj më para, jo kam bën nuseve mia se kam tre nuse. Mesave mia që kam dy mesa, jo kam bën thirrje që mos e leni me humb këtë se është një punë mirë, po prapse prap ato kanë marrë drejtime tjera edhe vajzat e reja, është një punë që nuk shpërblehet. Dhe gjithse kush kërkon shpërblimin, nuk kërkojnë me ruaj traditën. Punimet artizanale të Lezhës janë përzgjedhur edhe nga Vatikani për veshjet e klerikëve të saj. Kjo traditë që breza më parë filloi për mbietez, vazhdoi si zejtari, tashmë është kthyer në një art të mirëfillt. Një vend të rëndësishëm në punimet me tezgjah zonë qilimat si gjadet, por edhe veshjet popullore të punuara me një larmin ngjyrash dhe modelesh.